Aksidenti që pasoi vitin më parë, bëri që Idris Aliut nga Kurqova të ndryshohet jeta. Ai ka disa vite që jeton si person me nevoja të veçanta dhe për jetimi i lidhjes me karrocën, bëri që ai të bashkëndiej me persona të kësaj kategorie dhe kështu formoi shoqatën Selam. Aliu i cili jeton në Gjermani, sot sjelli në Ferriza i mbi 120 karroca për personat me nevoja të veçanta. Ai thot se dëshiron që lehtësimin që e ka në këtë shtet ta kenë edhe personat me nevoja të veçanta në Ferrizaj. Kjo ideja ka lind pak para kohë, ka një disa vite. Unë vete kam pas një ndeshje e prej atëherë jam i paralizu. Mirë po jetoj në Gjermani dhe shqyr zotit atje kushtet i kemi pak ma të voliqme. E kur i kam pas e në njëna anë është vishtërsia, kurse në tjetërën anë e kemi lehtësimin. Mirë po e pytja vetë vetën, si jonë, si e ndin ato njërës vetën, që ka e kanë të njëtën punë, të njëtën që kanë pas aksident, ose të njëtën paralizim, të njëtën problem, mirë po nuk e kanë këtë lehtësim që kam unë. E pastaj, që kështu në kalin kjo ide, herën e pare kemi bu një projekt në Algjeri, e prej atëherë kemi fillu në shumë vende të shpërndajmë. Gati që 15 vite se veprojmë në këtë fush dhe kemi përkrah deri tash që zotit me mija njerës me kështo mjete. E këtu jonë tash ma shumë se 122 karroca të lojshme, aty ka karroca elektrike, karroca për jetën e përdiqme dhe kemi do mjete tjera si për shemull krevate dhe kështu me ratë. Me stafin e jonë kena punu shumë që gati një vitë, e kena pas donacione, kemi shku për shembull në për xhamia, kemi bë prezentime. Në këtë pikë desha edhe një herë me u falënderu stafit ton, donatorëve ton, përkrahësit e ton, që kështu shumë dur na kanë ndihmuar që neve me pas një ditë të tillë. Kontingentin me karroca të sjellur nga Aliu e pranoi shoqata Handifer. Udhëheqësia Fasile Bungu tha se këto karroca janë duke i pritur shumë persona, prandaj është një gëzim e lehtësim për ta. Ne që 6 muaj e këne kemi ba hulumtim në teren dhe personat që kanë probleme me mjete ortopedike kemi ba një specifikacion, basta ti specifikacioni dhe ta bajmë edhe shpërndarje në tyre. Por momentin e kemi 84 veta që janë në pritje, pe kësa interviste shpresoj që ka dhe shumë që do të lajmërohen që nasi kemi ataku. Unë shpresoj që qëtunën eventualisht maksimumi është ndilën që do të bëhet distribuime, por neve është një knasje madhe dhe pse na punojmë vullnatarisht, mirë po shpirtin e knasme me këto shërbime, e kur ta afrojsh dikuj një mjetë ortopedik është një lecim shpirtëror shumë. Aliu ju drejtua qytetarve dhe institucioneve vendimarse me një porosi. E boj një apel për të krejt atone, pa mërë parasysh, a është një qytetar i thjesht, a është dikun në qeveri. Për personave me nevojat veçanta, me i përkrah, që janë me të vërtet, me një gjendje shumë të vështirë dhe shumë të rëndë. Edhe personat me nevojat të veçanta më shifen si një barë e shoqëris, mirë po si një pjesë e shoqëris. Ato kanë të drejta, edhe të drejtat e tyre duhet me u asiguru, me u adhon. E për ato e kam që këtë apelin që ishme i përkrah në të kretë mënyrët, në mënyrë morale, në mënyrë rrugët me regulu, me i bo shkollat më të mira, me i bo spitalet të voliqme e kështu me rrath. Që kjo është apelim me i përkrah në se cilin mënyrë. Idris Aliu edhe para dy vitesh kishte sjellur një kontingent me mjete për personat me nevoja të veçanta, ndërsa krahas Ferrizajt një kontingent tjetër e ka nisur edhe për në Shqipëri.